Niko Predi, nga Gujani, me banim në Baldre të Leshës, ka vetëm 7 vjeç. Reciton pa undalur 2800 vargje të fishtës dhe është i pasionuar me lahutën e malësisë. Mund të qëndroj edhe me shumë se një orë duke recituar, pa undalur fare. Kudo që hap librin, ai vazhdon të recitoj. Me të drejtë e quajnë Fishta i Vogël. Ka lexuar eposin Fishtian disa herë, mjaft herë, dhe në fund e mësoi përmendesh. Niku i Vogël është ekselent në shkollë dhe idulli i tij është Fishta. Morëm rrugtimin ton drejt Lezhës, pikërisht në Baldre, ku jeton vogëlushi 7 vjeçar Niko Predi, për të mësuar kush është ky voglush që po çmend opinionin e gjerë mbar kombëtar me recitimin e tij të pandalur. E takojmë në shtëpinë e tij, të rrethuar nga familjarët dhe të afërmit e tij, i veshur me kostumin popullor. Është pak ta them se mund të jetë një ndër fëmijët të rekordit Guinness në botë. Nuk mund të ekzistojë sot në këtë kohë të industrializuar në një pikë të globit një çun i vogël me emrin Niko që mund të citojë dhe të recitojë me emocione mbi 2800 vargje të veprës së patër gjerfishtës. Kështu e përshkruan Nikon 7 vjeçar, artisti i njohur Bruno Schlaku, duke shtuar se ky djalosh nuk mund të thuhet më se ka dëshirë për artin, por për shqiptarizmin. Ky djal është pak ta them që mund jetë një ndër fëmijët të rekordit Guinness në botë. Nuk mund të ekzistojnë sot në këto kohë që kalojmë këtë kibernetik të industrializume, të ekzistojë diku në një pikë të globit, një çun i vogël me emrin Niko, që mund të citoj dhe të recitoj me shpirt, me pathos, me dëshirë, edhe me emocione, 1200 vargje të veprës të padërgjeshfishtës. Një krasim, unë do të bëj fare pa frikë, Gjon Shlaku, gjagja im, helenisti, i fundit helenist i Europës, ai dinte rreth 8000 vargje të Iliadës prej Aedit Homer. Ky fëmijë është i dyti që ndëgjoj dhe që shoh gjatë gjithë jetës time, bile dhe nuk e kam ndeshur të lexuar me kund, që një fëmijë 7 vjeçar të ketë një memorie, të ketë një pathos, të ketë një dëshirë, por unë nuk e quaj më dëshirë për artin, unë e quaj dëshirë për shqiptarizëm. Edhe ky fëmijë ndaj ishte një knasi e madhe që ju më përgjigjet flak për flak si gjithmonë. Televizori juaj me gazetaren, siç jeni ju një gazetare që hulmtoni gjanat pikante, si në Shqipëri gjithandaj. Ishte është e domosdoshme që një talent i tillë, që ky nuk do të ngelet më kaq, një talent i tillë të ketë një suport kaq të mirë dhe kaq prestigjioz siç është televizioni juaj dhe ju pikërisht. Besnik Paci, i gjakut të familjes të Fishtës nga Kosova, iniciator për ndërtimin e muzeut të atë gjergjfishtës, i cili arriti të mbledh mbjetët nga fondet e shoqatave të veteranëve të luftës shlimtare të Kosovës, me ardhjen në Lesh për të ndërtuar muzeun, Besnik Paci nuk mund të qëndroj indiferent nga zëri dhe talenti i Nikos, për të cilin ai shprehet se është një kushtrim për rinin shqiptare e në veçanti për intelektualet shqiptar që të ngrejnë zërin për atë gjergjfishtën. Niko, që nga mosha 4 vjeçare, filloi të pëlqenin vargjet e gjergjfishtës, e kishte idol. I pasionuar me vargjet e ti, a i mësoj të gjitha përmendësh. Nisma ime për ndërtimin e muzeut të gjergjfishtës filloi që nga Kosova, ku mblodha fonde nga shoqatat e veteranëve të luftës shqiptare të Kosovës, të cilët kishin krijuar një shoqatë kulturore shqiptaro-gjermane në Gjermani. Me të cilën mblodhëm një shumë të konsiderueshme, u lidhëm me Katedralen e Prishtinës, Domnjush Gjergjin, Trashëgiminë Kulturore Lezhë, dhe erdhëm në Lezhë për të filluar ndërtimin e muzeut të gjergjfishtës, i cili është pa muze për 30 vite demokraci, si do të kishte nga një muze në gjithë shqiptarinë, jo vetëm në Lezhë. Ktu pashë një neglizhencë papar të pseudo-intelektualëve shqiptar ose lezhgjan që janë këtu,
edhe me tërhoqi vëmendjen zëri i Nikos. Zëri i Nikos, i cili ishte një kushtrim. Ishte një kushtrim për gjithë rinin shqiptare dhe ishte një kushtrim edhe për intelektualet shqiptarë, që të ngrihen zërin për gjashtëfishën. Ashtu si gjashtëfisha që në veprën e tij lahuta amalësisë dhe veprat e tij të tjera, shkrimet e tij ishin një kushtrim dhe një thirrje për mbar shqiptarinë. Zëri i Nikos është një thirrje për mbar rinin shqiptar dhe për mbar pse të intelektual për intelektual shqiptar si të ngrihen për fishën, sepse gjashtëfisha nëse dikur ka qenë i përsekutuar sot në këto 30 vite pseudo-demokraci, është i përçmuar dhe i harruar pa muze edhe me trojet e lindes ku ka lindur të uzurpuara. Atëherë, Nikun kur une e pash një rezetim, e thira në Kosovë, e thira në malet e Sharrit, në ski, bilim kujtohet atëherë, Niko duke hes me ski, e pyse Niku do rezetosh, po më thosh ma të rezetoj një vjesh për fishtën, dhe unë isha pasik dhe kjo rezetante në ski vargjët e fishtës. Niko në atë kohë, para një viti, kishë vetëm 3 muaj shkollë, dhe rezeton të prefekt vargjët e fishtës, sa mom u interesova tepërsh, me që të interesu më tepërsh në familjën e ti, si ka filluar Niko. Niko ka filluar që në moshën 4 vjeqare, i si dëgjon të vargjët e fishtës në televizor, dhe rezeton të kapë të gjyshën e ti, prindër e ti dhe thoshe unë di vargjët e fishtës. Dhe arriti që të hapte YouTube-ën, dëgjon të vetë fishtën dhe rezeton të përcil vargjët e fishtës. Niko sot ka nevoj për njerës të artit, për aktor, për regjizor, që të mësojnë për njerës që të ndjenë fishtën. Dhe një nga këto është Bruno Shllaku, që fatmirësisht ka rënë dorën e Bruno Shllakut, që ta dëkoj ta mësoj për të ardhmen Niko, domethënë sepse Niko sot është një fish i vogël, mos harrojmë fishën si ka filluar, 6 vjeçar, fishta reciton dhe ishte bari, mësonte kuran syrin e klerikut pritës së fshatit. Edhe sot Niko po si ja gjesh fishta, që në moshën 4 vjeçare ose moshën 6 vjeçare më vonë reciton ose lexon veprat e gjesh fishës. Edhe sot për këtë ka nevojë Shqipëria, ka nevojë rinia shqiptare që fishta të mësohet në themel në shkollë. Fisha nuk mësohet me revista në autobus as në tren. Fisha do të mësohet vetëm dihet. Dhe këtu është ky Niku i vogël që jep, është një kushtrim për gjithë rinin shqiptare, është një kushtrim për mbar komin shqiptar që të ndjekin rrugën e fishës, të ndjekin rrugën e Nikos dhe Nikun e kemi simbol të gjesh fishës. Ky është një fish i vogël. Në pyetjen tonë, çfarë do të na recitoj? Ai përgjigjet, e doni një vjeshtë të shkurt apo të gjatë? Në përgjigjen tonë, le ta bëjnë përzjedhjen, vërtet, na vuri në siklet, sepse nuk ishte të ndalur. Kishin hip një reze dili, ai shën pietri e ai shën mhili, e po flisnin për halët vjetër, ai shën mhil me njatë shën pietër. Se Shqipnia u rrë dhe vogël, për shqiptart sa i gogël. Lene qejt e mos e shqasim, zbërsim tokë Shqipnin e masim. Morën qetit një lamsh të mnashit, e nisën e matën për vezë tashit. Mi po lamshi u kamen, por si a kanë brit qetit në qaf pen. Edhe nesën mos më zgjatë, si me matë që i prine e ngratë, peni i mnashit ashtë në barun, vrit kalon drejt që i malkun. I kanë pre kryt, kuren i kanë ru, e matë lesh kanë bëni drejt të djallit. Qësë o matën me drez djallit, as i punë s'na shkon për smarit. Se sa nisim një punë të re, për që e prishim jemi ne. Tro gjithë fjallë gjithë kombit mbarë, sy në dërsy me jasë sandesha, mazër mblidhen dy shqiptarë, se sa mblidhet i thes me pleshta. Nuk duhet haruar se Niko ka vetëm 7 vjeqë, e sot ati duhet që të mësoj përmendësh si asnjë aktor tjetër lahutën e malësisë, më klasik se klasikët, pa asnjë urdhër. Niko është një gjeni që Zoti i riprodhon të tillë një në 100 vjet. Buh Evropë, ti kurva e motit, qere e mohit besës Zotit. Po, a kjo është shenjë qytet nisë me i lanë jashtë vizët e Shqipnisë. Po si i kim su këta vjeshe? Kër isha i vogël, 4 vjeq, e shikoja në YouTube. Kurse kur hyra në klasën e parë, mësova të lexoja, edhe i lexova vargjet e fishtes, nuk i mësova më atë në YouTube. E dua edhe një vjesh.
Të një mëris të një lethi, kishin dodhur tre bari, dy me dhen e një me dhi, një një plakë e dy të ri. Marë rashuci e të bitë e calit, dy tjem të letë si shpes të malit. Marë rashuci u të me medit, anë e mbani kishë radetit, kishte paprunat e mretit. Qak prej hotit të zanë fillë, dherë kupi që të bukan dilën. Se sa ke marë ashiri, i pa dalë mbretit më shtri. Me armë dorë me zjarë në gjithë, si që doke ashtë më shqipnin. Burri fort e trim si zana, armi qeti babe nana. Bab tagani e nan breshana, vlaj motër dy pistole, dy qerp nusha prej stamole. Për ure mashi djemëve të fotit, u kalzon të pun të motit e pun të rimnije, si shqiptari mas liria, e mas besës bardës vet, band të deken si me let. Kyti e lyp edhe gjet, pa qenë thirë edhe pyet, e në kushtrim e në gjysh bajrakut, e ndërpre markara dakut, e ku doj që i doli përja, ati dojti edhe të rimnija. Por si kripi tira bura, e la këmba, e a la të dora. Edhe i shkriho artë në besnike, ato armë që në koje tike, pa qendera e bënis këshnike. E na doli bari malit, i shmirë jak me bitë të solit. Për rëmashit djemëve të fotit, u ka zënë të punë të motit, punë të motit e punë të rimnije, si shqiptari mas liria, e mas besës bardës vetë, bandë të dekjen si me letë. U përmend të ore zana, e u shështë shumë punë të mdhana, për lukat për zetë hana, e për luft që me dragona, banë kulshetra më fiset tona. Edhe i njëte ajmas mirit, sa dragoja në rodit njërit, në birën të edhëm e nërë të vezirit, pra ndë i dojshin gjithë baria, e ndi gjëshin fjallë të tia, si ka pushë ka shtu ka urtia. Bërë që ka zotë ka mashi sot, që në ashtë vra e nuk banza, asë i rabisha nërbere, jasë të token i mbetën djere, ja punoj në gratit rezikun, pa bukë shpi me gjithë mikun. Mu i kom bere si kara, pse kur marra që su ashtë nda, nuk ish ndetën, ky pa e pa, me pas pa edhe kish vra. Asim vetë ti ndërë bërgjlia, me qenë dhenë që ka të shpia. Slenë bërgjli me i vojtë të mbirit, edhe mishë tja petë mas mirit. Si edhe qetë që ka si bujë, si e kanë lenë ndjerë token kërkuj, por asë vetë që ka se di, me që thotë që mirë jakve të ri, pa një qënë jo djemë të mi, diku i punë sot në kaqëllu, asë nuk kam si ri pashku. Se sa ri e zvetë se di, se një javë, se një mujë, zoti ti nuk mund të quj. Për i qofë thanë për i përëndije, mos me shkelu ma këto hije. Mos mu zanë ma me punë të rimnije, për atë që vranë e këthilë, me më mbajtë më sot një këshilë. Ama netë jam t'u lanë, me rujqanë me qumë stanë. Arëm të e mushme, mos mi dhanë, me shuk t'uj, kur mos mu zanë. Mos mu zanë, as mos mu nga, se ndit të ngushta unë gjindë të dha, si me posh ka shtu me ha. T'ujt me fjallë, mos e pëshnëni, buken para për t'ja shtroni. Zem shqiptari, qënë zakori mi besu, mos i besëni. Zemrës frit me lanë ndalë, fjallet për pajë, kur mos mi ndalë, uj turbët mos mi ranë në va pa va. Me ju rujt rasët sëlmume, me ju rujt qakës tërbume, me ju rujt të grësël shume. Vendin tuj me dashtë për ure, me rujt besë mos me qakë dore. Kështu sa mashe e në kamu që, vë qërë din edhe u shtrëngu. Edhe ish një të armë të mizore, ato kam që në kishin dore, dhe ndër të mashtit kur i vlore. Des të flak, po flak vetime, jep të gjami, gjam po blime, por si orfeja ku shkaj malit, lam të mirë thot djelve të salit. Dhe në breshanën bitë të krajt, edhe nisët tjesajt, hjesajt bëjnë e shpati, e bënë stare më krytë sahatit. Po zëtë mashi, ka të shku, që në bërë shpatën e përpru, po vjen hapin të ishpetu. Si zëtë vjetë si ka kalu, Mzenovic mashi anis, te qunë mungla me konis, te qunë mungla shpje rep,
ku han buk i verber i shkret. E në të fistot i qpjepar, djall pas djall i bej raktar. Prej me zdite të radjeli, në Gjenovic kapet a i fili. Në Gjenovic të kula qunit, në të kul bardhë mbi kryt katunit. Mirë se gjajur qëni mullës, po i thot mashim dërë të kullës. Mirë se vjen ti marashuci, ja këthën tuni, quni, po ti që në nguci, me që qanë me lanë në stanë, e me u tje gjengut në ketanë. Në gjatë ke qa veç po të ru, pse nërëmë sot po që shtërëngu. Sa gjatë ke që jo në dërbari, për nuk disja për malësi, zoti mirë kam me punu, në qoftë se besën, s'ke me lëshunë. Kam kënë shkodër, mam ka mardhë, këqa e miku faqe bardhë. Motër Vera Agostini fletë për duratën që Zoti ja ka dhuruar Nikos së vogël, apo si që ajo ka dëshirë të quaj, fishta i vogël. Atëherë, Motër Vera, këtu jemi me Nikon, Nikol Prendi, të cilin unë e quaj Gjergji i vogël, që në momentin që e zbulum vërtet këtë talent që Zoti ja ka dhuru këti fëmijët, dhe unë do të krahasoja me të vërtet me një pjesë të shkrimit shajt, ku tregohet që një person thiri tre punëtor dhe ju dhuroj njërit 5 talenta, tjetëri 2 dhe tjetërit 1 talent. Dhe këto dy personat e parë i vunë në punë këto talenta, ndërsa tjetëri e mbolli në tokë nga frika. Çfarë do të them me këtë? Që këtu kemi para një talent, një gjergjë të vogël, një trashëgimtar të madhit Agjergj Fishta. Unë jam edhe unë nga fisi i Agjergj Fishtës dhe jam shumë krenare për këtë fëmijë dhe uroj vërtet që të prek ndërgjegjen edhe tonën që ky fëmijë të jetë një pasars i patërgjergjit, të ketë mbështetjen tonë qoftë nga ana rregulltare në motrave, mbështetjen tonë të prindërve, por edhe të mbarë Shqipërisë, sepse Zoti ja ka dhuru, e meriton. Prandaj faleminderit edhe juve për këtë moment. Merci. Vet pyetja, mos vallë Niko, ka gjak Fishtiani, që i dha forcë dhe çuditërisht, Niko ka një ditëlindje me vet Fishtën. Nuk duhet të krenohen me Nikon vetëm prindërit e ti, Valbona dhe Valentin Prendi, por i gjithë kombi shqiptarë.